Fillimisht do t'a bëjmë gati kremin. Në një tenxhere shtoni 700 ml me qumësht. Te qumështi do të shtojmë 7 lugjillat plota me sheqer, si dhe 3 pako puding me aromë të karamelit. Nëse nuk mund të gjeni me aromë të karamelit, mund shtoni edhe puding me aromë vaniljes ose çokoladës, çfarë do lloj që ju mund të gjeni në shitoret afër juve. Përzijem mirë dhe vazhdojmë tani që të zijem në zjarë mesatar, derisa pudingu të fiton trashësinë e dëshiruar. Tani që kremi ka fituar trashësinë e dëshiruar, e largojmë nga zjarri. Kremin sipër e mbulojmë me nylon foli që në mos na vendon kore dhe lejojmë që të ftofet tërsisht. Ndërkohë që kremi do të ftofet, ne do të bëjmë gati brumin e këtyre ëmbëlsirave. Vazhdojmë tani që ta pregatisim brumin e ëmbëlsirës. Në një enë do të shtojmë 4 vezë të plota, por vezët duhet të janë në temperaturë dhëmë, bëni kujdes mos të keni tirak nga frigoriferi. Mbi vezët do të shtojmë 8 lugjille të plota me sheqer. Vazhdojmë i rohim me mikser për 2-3 minuta, derisa sheqeri edhe vezët të shkumbullohen mirë. Vazhdojmë që tani brenda të shtojmë qumësht, qumësht do të shtojmë 200 ml. Si edhe 70 ml me vaj. Një gotë qaj me vaj, një gisht më pak dhe do të keni 70 ml. 2 lugjillat plota me kakao, një pak o plugur për pjekje, si dhe 10 lugjille të plota me mjell. Përzijem edhe njëherë tani me mikser, por në shpejtësi më të ullët. Masën e fituar, vazhdojmë të shtrojmë në tepsi për pjekje, ku poshtë tepsis do shtrojmë letër për pjekje. Brumin e pregatitur, vazhdojmë tani që ta pjekim në furrë të parangrohur në 220 gradë, diku parafisisht 20 minuta. Brumi është pjekur, është gati, e kam larguar nga fura dhe tani do të vazhdojmë që të largojmë forma. Do të kemi nevojë për një formë rrumbullake të tillë, nëse nuk keni, mund ta bëni me nga një gotë çaj ose çfarë do lloj gote dhe madhësie që ju doni t'i bëni ëmbëlsirat. Unë nuk do t'i bëj shumë të mëdha, kjo është madhësia që më bëj. Vazhdojmë tani që ta ndajmë një herë tër brumin në të njëjtën formë rrumbullake. Pjesët e mbetura të brumit do të vazhdojmë që t'i coptojmë. Nëse mundeni, mund t'i bëni edhe me duar, por është më mirë nëse i bëni në blender dhe t'i shtypni mirë derisa të bëhen si thërmia. Tani që pudingu është ftofur mirë, është gati për t'ja shtuar produkte tjera. Në pudinga e ftofur do të shtojmë 75 g gjalp ose margarin, por sigurohuni që t'jetë e zbutur në temperaturë dhëmë. Do të shtojmë edhe 100 ml krem pana për ëmbëlsira ose hopla. Vazhdojmë që të rrojmë me mikser për disa minuta, derisa të bëhen bashkë pudingu, bashkë me hoplën edhe me gjalpin. Kremi është gati, vazhdojmë tani që t'i mbushim ëmbëlsirat. Vazhdojmë tani që t'i mbushim me kremin që pregatitëm. Po e vreni sa unë në mes e kam lënë nga një vrim dhe mbrinda do të shtojmë karamel të shkrir. Nëse nuk keni sikur kë, mund të shtoni karamel për 3 liqe ose mund të të mos shtoni fare dhe t'i lini ëmbëlsirat kështu si janë. Pjesësa që i larguam nga brumi, unë i bluita në blender dhe fitova kështu shumë të imta. Unë i marrim ëmbëlsirat dhe i rotullojmë këtu për t'i lyer. Si për se cilës, unë do të shtoj nga pak fëstëk të bluar për t'i bërë që duken pak më të bukura në pjatë.